Jo, përshëndetje Shqipe, mi se ardhët e një video tjetër për gaming. Sot kena me lujt një loj, po të dhe me thonë kena me vazhdu pjesën e dytë me lojën Pumping Simulator 2, edhe pse po bën vlog. E ku më pas se loja ju ka pëlqy shumë dhe thash pse mos me bën thash një pjesë dytë. Po vazhdojna me lojën. Qështu? Qështu? Edhe po vazhdojna shkojna te pumpa jonë, te pumpa e benzinit. Station. Ok, që ku e në orë këtu dhe me thëmë te pumpa benzinit e jona. Mere që to. Ești me mush. O vlo, pe di që kam... Pe di që kam e... Me pagu faktura, po s'kam pare njerë. Ta shë sa... Ta shë sa... Pare i kena 3028, okej. A, këshur ma lom e kam lokalin e i. You need the hammer to upgrade. Bedi, bedi, po. Sa duhet këto për me... $1000 për me bo upgrade, a? Added to backpack. Po, po, bedi, haj që avum kalzon tutorial, jo, vloj. Kum kalu njerë këtë joj. Kum lujt njerë. Do në mëre. Vesh të paguj. Të paguj njere. Të paguj në qëto far. Se në qëka jenë me. Për këtë far benzinin të paguj në se. Skom. Skom produkte. O, s'ka oj zoj. Skom as pare me vlirë. Vesh me marë bank. Kredi. Okay. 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 Zonama. Me porositën. Kse? Ushqim. Që ku janë? Shka me porositë mërë? Po porositi... Čokolada. Letë. 30 kësi soda. Qishto. Okej. Tjera 10 qësi. Hallo, qishto. Qishto. Së përdu me prostit më najsen. Qëse tonë, aaa, hallo, ma zi është të po lagi. Si po i mrena qëto. Po më saka tonë lagi, a. Qëre, që të te ka, dhe si si po hi. Po më sakaton logi, a, a, a. Po, nejse. Së kemi shenë e bomë. Që shpoj ka frizi. Nejse, shqipe, së kemi shenë e bomë. Unë e kësha blje që të farë Amazona, kjo po kështon $249. Dhe me thonë të abinë postën të nga. Ku ashtë e në mes që a... A dinë që e ka si split control atë në mes. Pije. Ta është qitë duhe, që të ndokë këtë është në të mëjë mi rritë të shmime, ta. Dhe i në fundi pas në rritë mërë. Qa është që kjo? A, qipsa. Qipsa. A, rëdi kusht tjetër me mush benzinë na. Një qenë, oke. Këtë kjo zoja për s'ka orë. Okej.
Oh my god, s-a mie fac și eu. No! Ce mă stai de 10 me coca? Ce mă? Ce mă stai de 10 me? Po menaj, e as mërë shkaj të bu mërë. E as shko të kam e së mu pike. E as mërë vla për në shkaj të këshyra shto opes. Shkaj të këshyra kështu pëtëm. Okej. Okej. A, që ka kjo tjetra? A, kësi kompleksa. Jo kompleksa, po që si... Që hon me qumsht, kështet që thojnë dhe. Kompleksa, që që kompleksa. Që asë edhe? Benzin, në ndajt. Allah, apëshe. Allah në kara benzini. Hello. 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 Okay. Okay. Hello. Hello. Okay. Hello. Hey, veç për të dolar jarva, as break. Ja, shkoj tja... Tja shtilet mushët që ki farë... Okay.
24 dolar cu meta, height of the height. Me 24 dolar me t'po dikush. Gjun, shkelim atje gjun. Pse pe gjumë për login tok? Si shë gjumë ka për login tok, ej? Hello. Hi. Hello. Okay. Oh, hello. Okay. Okay. Oh, policia. Okay. O, sa dolet vjen se kur gjo s'kum bo... S'kom ilegal. Drog, s'kom... Sot në akshom shkoj marrë. Ka benzin, ka. Okay. Sa bo s'ta me mush full benzinin. Let vjen edhe let ta mushi edhe... ta mushi full. Hello! Hi! Found nothing illegal, pa normal. Okay. Ete se pas ka ardi kushtim të mishti me musha. Po gati nata. Në që këtë tjetëri paskar me mush. Nisi mu bom romje. Hello! Hi! Okay! Hello! Hi! Okay!
Shipe, a e din mu pësa është të mbo që kjo loja lag? Hello! Hai, loqk. Mu shipe kjo loja po mbo lag se... Kur e ku morë në kompjuterin për herë të parë, ku morë shumë loja që ka i ankon me virusa, ku morë pi shumë faqeve të ndryshme, e a shkaku i virusave mu kompjuterin mu ka adopsu, se nuk u kon fajt e kompjuterin për këtë loj, se kjo loj nuk është palesë sa e ranë. Ja, për me mbo lag. Për shkaku i virusave shipe, mu kompjuterin ka të pësu shumë edhe ja ka nisën gjysa e loja për e për të përshëm. Se ti badiova formatoje, amo prap se prap dhe të mere që to. Edhe pse e formatën, shipe nuk mu në dishka me ndohë se blokohet shumë për shkaku i virusave të të marrë loja pika të njërit. E ma herë të nëse kum ditë këtë faqën në Ripa Games që eksiston, edhe të nështë kum ujtë me mi marrë loja pja tyjit. Qo me nesër që kujna më punë pëtë. Okej, okay. Atu mush këtë telefon se kështu e gjitë në tokë. Hajde. Hajde të stacioni të patrulli. Sa shpejt shkoj ka autobusi. Ka dalë o miq me njere. O, mere nalë ta piqituhit. I që tuhet drogën e qita në venatë. Okay. Okay. 234 dolar mi ka von droga. Benzin, vesh pak benzin a kam u vlo. Kam. Vesh. Tjetër shka po du, me prosit me pi, me hongër me pi. Qëtu jena, po dhe me thon 30 qësi. Qipsa 20. Jo 30 qipsa. Cigare 30. Good morning. Kola 30. Oh, kuku, sa shumë marë. Okay. Kështë një shqipe që ishka në ma fru tash postën të vrapu. A dhe shë? Që? Qëre?
Ce? Chipsa cumpărăsit. Ok. Ciocolata cumpărăsit. Țigare cumpărăsit. Left shift. Left ctrl. Aha, ok. Left. Ok. Prietni here. Se. Shkoj t'i shtimi mush këta ben këta kjerët. Okay. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, Josh. Oh my god! Wow! Pe ce vezi și pe ce droga poate în zarpi criză să vlo? Pa pse nuk jom të mujt me bo screenshot të vlo? Ok! O, që shumë kanë zirë pi krizës, oh, oh, oh! Ok! Tja u heki këto pi makines se... Sto kena benzin... Në mujt po... Okay. Okay, okay. Sake frizin me ble. Frizi ke $300. Ata njere. Oh. Oh my god. Oh my god. Oh. Ai. Ku far detaje e kam bu fem në vej. Oh. Oh. Hasmore shkej të bu më vlo. Hes më vlo se më punje këtu. Djallin punje. Si hon këtu mingus femnat. Good morning. Okay. Good morning, Joshka, er kjo? Okay. Okay. Ma vjen të vrapu frizin.
Hajde, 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 njodi, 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 njodi. Është frizi plot. Sa këtë tra chipsa. Chipsa. Po çesi se çka shill fit tjetër. Okej. Okay. Unë më çoj të ohiki këto. Ave Chucky! Ha! Hello! Hi! Ah, policia! Ah, se kur gjo s'kom ilegal t'ashtit, ja? I kum shit, vola. Okej. Okay. Nesh atë një 3 kile si shpejt, po... Sa kur gjo ajo? Sto është kur gjo. Ok, kam usha, 100%, ok. Hello. Përshëndetje policë. A i mirë? Okej. Okay. Found nothing illegal, po normal. Po normal, ja dhe. Ai, non që nuk i kam... $600, zi sa keme bu upgrade, prit. $1000. Si kam $1000 se. Si kam $1000 me. Me Bob Great dyqanin. Që erdë njoni me mush makinën. Okay. Hello. Hi. Ora 16. Pe pëlyna dhe pak që shto edhe që dit edhe... O, oh, sa shtrej pas ka mosh benzin kjo. Okay. Mush 100% kjo. Go. Nen që të rrit ja heki këtu mos... Mos të haroj. $129. Jam është farti. Oh my god, qa kuka që këtë tjetra. Qka u bumër vlo kështu me këta. Qka i kam bumër lujës kështu mërë.
Ka... Shka i kam bo mërë vlo lojës, kështu që i kam bo kaq... I kam dhon kaq shumë detaje femnave mërë vlo. $399. Se porosita benzin. Sa pëtët kjo... Unë reqin, 400. Një mes të qëto dhe qëto më vinu. Kushtën që të autolarjen me... me bo upgrade 250. Okej. Shkum përët. E, 149. Okej. Hi. Okay, Lodge. Chat asked it. Okay. Shtu do me thonën që kjo është do me thonë autolarja jem këtu, a? Okej, okay, autolarja... Qe? Ja nesën më ardhën makinat mila. Okej... Dilla shipe nuk po mlen me lo atë farë makinë si dipse. Të stacione të petrolit të marrë drogën. Ka dalë brek, ka dalë nësim shetë sytë ka qpetë për të më vlo. Të marrë drogën adin. Talo që të mrena. Qëto. Qëto adin që mos me mujtë më avjel në i kërsh adi shka që në video në tjetër këta bojna. Me vazhdu të na... okej. Okay. Qëtë ta është të vishë këtë të shpijat klej, se kërë nuk kërën s'po bën me lo, nuk e di... Kua problemi këtu? Kështë që shqipët që kjo kje dhe me thonë pjesa e dytë e Lore's Pumping Simulator 2. Mosareni me bo video në like, share, comment dhe subscribe. Shqimi video në tjetër, tung tung shqipe. Kalofshi sa ma bukur. Peace.